din për një falë për fjalë për shëndetse. Mirëmbrëma Stupëll, mirëmbrëma Viti. I nderuar kryesues i kuvendit komunal, zotri Bekim Azizi, i nderuari im zot do Gjergji, është knaci që je sonte mesin ton, i nderuar dom Lur Gjergji, i nderuar dom Fatmir, kryetari këshillit të fshatit Stupëll, Marian, i nderuar zëvendës minister, zotri Demelezi. Është knaci të drejtohem në edicionin e parë të festivalit Fest Folksublja dhe në edicionin e 34 të manifestimit tradicional shkencor Takimet e Domikelit. Stupla, ashtu si ka ditur gjithmonë t'i bashkoj shqiptarët, ashtu si ka qenë gjithmonë në vatër e qytetrimit dhe kulturës, edhe sonte ka mbledhur ansamble dhe shoqëri kulturore nga gjitha trevat shqiptare dhe nga diaspora për të bërë bashkë këtu në Stupëll, aty ku janë rënjët e shkollës Shqipe, aty ku janë rënjët e civilizimit shqiptar dhe aty ku janë rënjët e kulturës shqiptare. Më lejoni që një mirënjohje dhe një falëndrim të thellë ta bëj për këshillin organizativ, për drejtorin e festivalit në Ukaj, këshillin e fshatit Stupëll, dom Fatmirin, cilët për javë të tëra kanë punuar pa ndalë për transformimin jashtëzakonshëm të këtij ambienti pranë shkollës Stupëllës dhe për organizimin e jashtëzakonshëm të këtij festivali që më tonë të jetë tradicional. Falënderit shumë dhe jemi shumë injoz për punën që e keni bërë. Stupëlla një vetëm suksese. Në Stupëll kanë filluar shumë iniciativa, aktivitete, cilat më vonë janë bërë ngjarje dhe shembull për gjithë Kosovën dhe për gjithë trojë shqiptare. Prandaj jam i bindur që edhe festivali Fest Stupëlla 2023 do të jetë tradicional dhe do të jetë shembull për gjithë hapësirat mbarë shqiptare. Urime, shëndet, suksese, ju uroj një mbrëmje sa më të këndshme. Falenderojmë shumë drejtorin e kulturës këtu në Viti, i cili është edhe një përkras i jashtëzakonshëm i aktiviteteve të ndryshme në Stupëll gjatë vitit. Faleminderit drejtorit dhe gjithë stafit e tij. Tani për një fjalë rasti e ftojmë kryetarin e fshatit zotëri Marian Ramaj. Të nderuar të pranishëm, unë do të mundohem të jem shumë krejt i shkurt. Gjithve ju falenderoj që jemi këtu së bashku në këtë vend unikat të shkollës së parë Shqipe, në këtë vend të martirëve që për herë than të vdesim po e të tradhtojmë ju. Është një punë e madhe që kanë bërë gjithë këto ansamble, gjithë këtë pregaditje për këtë organizim dhe dëshiroj që ti përgëzoj për punën që kanë bërë dhe gjithë juve që po merrni pjesë u falenderoj për angazhimin dhe punën që keni bërë. Ju falenderoj. E falenderojmë kryetarin e fshatit Marian Ramaj. E tani kush më mirë se ansambli ynë nga Stupëlla mund të bëj hapjen e këtij festivali. Ky ansambël këto vitet e fundit vepron në Itali, por sante rikthehet ekskluzivisht në vendlinjen e tyre dhe bëjnë hapjen solemne me programin e tyre. Mas një biografie të shkurtë. Që në verën e vitit 1972, të rinjët e Stupëllës ishin bashkuar dhe kishin filluar veprimtarinë e tyre të përbashkët kulturore e artistike. Ishin shfaqur disa koncerte në shkollën tonë të vjetër dhe pranë kishës me rastin e meshave të para të prithrinjëve tanë.
Don Due Gjergji, Don Aleksandr Kola, Don Lush Gjergji në vitin 1973 dhe Don Gjergj Gjergji me 1974, herë duke u paraqitur me emrin e Shnjefën Gjeqovi e herë të Katarina Josipi. Në verën e vitit 1974, ishte konstituar edhe zyrtarisht dhe kishte zgjedhur kryesin edhe komisionet e seksioneve duke u regjistruar me emrin Shoqëria Kulturore Artistike Zëri Karadakut. Në organet e atëhershme të institucioneve komunale në Viti, krahinore në Prishtinë dhe federative në Beograd, ishte e katërta shoqëri kulturore e artistike pas Shotës e Prishtines, Agimit të Prizrenit dhe Kastriotet e Ferizajit, Zëri Karadakut që u regjistrua edhe në Federata Jugoslave. Pjesëmarrëse me shumë suksese në festivale komunale e rajonale, krahinore dhe ndërkombëtare të muzikës të teatrit nga Vitia e deri në Slavonski Brod në Kroaci, në festivalin ndërkombëtar me 10 shtete europiane. Nga rrethanat e vështira në Kosovë, shumica e rinis janë shpërnda në përvende të ndryshme në Europë e deri në Amerikë. Nga artistët edhe zërit e Karadakut janë themeluar ansamblet Arbresha dhe Fortuna. Në Itali pas vjet me falnese emocionet janë forta. Në Itali 5 vjet më parë nga artisti Luz Kuliqi u rikthi avizuar Zëri Karadakut, që sot zhvillon aktivitetet e bujshëm me 10 rantar jo vetëm nga Stubla, por edhe nga vendet e tjera, deri nga Tirana, Kavaja dhe Durrësi, njësoj si angazhoheshin antarët e komunave të ndryshme kosovare në ansamblin ton në vitet 80 e 90 të shekullit të kulturës. Sot i kemi këtu artistët e Zërit të Karadakut nga Leku, të përgatitura nga koreografia e shkëlqyer Alberika Koliqi. Themeluesi i parë i Zërit Karadakut, Angel Koliqi, para se të pensionohet edhe nga veprimtaria artistike, po përgatit një gala spektakle të përbashkët me rastin e 50 vjetorit të regjistrimit dhe të punës së Zërit Karadakut, ku do të ketë shumë mirënjohje për artistët tanë të gjitha gjeneratave, bile edhe post-mortem për artistët që nuk jetojnë më fizikisht në mesin tonë. Praftojmë në skenë Zërin e Karadakut! Thank you.
Vă mulțumesc pentru vizionare!
Oh,
që s'ha njeri, mira vjen e që për diri. Ka kushtaru me krynë e im, e prishamin të pideri. Eshtë dëmboni janë gojari, e sy të hekel dhe do të shëndi. Unë jam tur, u s'kish njeri, as kish ku fi, as si njeri. Unë jam tur, kur ka njete, dhe qetrin te, isha sote. Unë jam tur, e ku do të jem, dhe mba pa tem, që sa manit mërë, kërë hyriman, për sëri.
i për cilin me do atrukitjet e poqeshme, zërin e Karadaku të rikthyer në stubun. I falenderojmë për emocionet e ringjallura, pikrisht në vendlinjen e tyre dhe për ballë shkollës e tyre dhe muzeut tonë. Faleminderit shumë zërit e Karadakut. Tani në vazhdim ftojmë ansamblin nga Vitinja, ansamblin ton Ana Morava dhe në mënyrë të veçantë mirëpresim në skenë dhe solistën të njohur të komunës tonë, e cila është e njohur dhe ka fituar çmime të mëdha shtetnore. Jeni të gjithë të mirëseardhur dhe skena për juve. Thank you.
milioane pe noastră, nu știu că nu se vor. Thank you.
Thank you.
Falenderojm ansamblin ton nga Vitia për performancën e tyre. Para se me vazhdu me programin e kem një kërkes shkurt. Kjo pjesa jo në majt, shumica janë të nejtë në kam, ndërsa mbrapa josh ka shumë që janë ullur dhe dëshirojnë me pa programin. Kështo që jo kishum lut, nëse muni me shku pak më nalt dhe i mojë mundësut gjithve që me pa programin. Tani është koha për me i falenderuar të gjithë sponsorët tanë dhe gjithë ata që kanë ndihmue dhe participuar që takimet e Don Mikelit dhe festivalit të shkojnë në mënyrën më të mirë të mundshme e ku janë të shumë në numër. Të gjithëve që keni ndihmuar në mënyrën të ndryshme, të gjithëve falenderojmë nga zemra. Faleminderit gjithëve. E në vazhdim është radha për ansamblin Bajram Curri nga Prishtina, të cilët do të na paraqiten me një koreografi kushtuar Nën Terezës, të cilën interpretron grupi i valëve me koreografe Suzana Drenica. I mirë presim. Jeta është ndër bëje realitet.
Jej tash sfit për balelën, jej tash detyr kryeje, jej tash loj juaje, jej tash të qmuar kujdesu, jej tash pasuri lërcoje, jej tash dashuri jetoje. Jej tash të mister zbuljaje, jej tash të rëndim ndaje, jej tash të rishtim kaloje, jej tash him këndoje, jej tash të luft pranoje, jej tash të avantur rizikoje, jej tash të jetë mbroje. Thank you.
Thank you.
Falenderojmë ansamblin Bajram Curri për performancën e tyre të mrekullueshme dhe shumë emocionuese që në dhuruan në natën e sotme. Ne vazhdim radha është për Emin Duraku pas një prezantimi të historiku të tyre. 75 vite të qëndrimit në skenë, ansambli Emin Duraku nga Shkupi ka kultivuar dhe afirmuar vleran nga thesari i traditës dhe kulturës tonë kombëtare. I nderuar dhe rritur në zavale ashtu si dhe popullata shqiptare e këtij nën qielli, Emin Duraku i përballoi deri më sot të gjitha kurtunat e periudhave të politikës së ligë antishqiptare dhe i arriti me krenari menderin e moshës së epiteris për të bënë njëra ndër emblemat e mbijetesës, sakrificës dhe qëndrimës së shqiptarve shkupian. Në krah të realizimit të misionit të shenjtë ruajti kultivimin dhe afirmimin të trashëgimisë kulturore, këngëve, valleve, rriteve dhe veshjeve kombëtare si lule më të bukura të kopshtit shekullor kombëtar. Emin Duraku, për pas manifestimeve, festivaleve të shumë që ka marrë pjesë në gjitha trojet shqiptare, e që shumë prej tyre kanë rezultu me çmimet e shumëta, ka marrë pjesë edhe në shumë festivale ndërkombëtare dhe atë Turqi, Bulgari, Rumani, Itali, Gjeorgji, Ukrainë. Ansambli i programit Emin Duraku për natën e sotme është një suit valesh, festë të madhe, koreograf të ansamblit Avni dhe Gjeneta Zeneli. I mirë presim në skenë. Thank you.
Thank you.
Falenderojm ansamblin Emin Duraku për emocionet që na dhuruan për performancën e tyre të shkëlqyer. E tani është koha që ta ndrojmë pak ritmin. Në skenë do të vjen këngëtarja që për herë të parë ka kënduar pikrisht në këtë vend, në moshën 10 vjeçare, me këngët e saj mbi atdheun dhe gurbetin. E ku sonte na vjen me këngët e saj pikrisht mbi vendlindjen. Me tekstin e shkruar dhe kompozuar nga vetë këngëtarja, e mirë presim me një duar trokitje shumë të madhe në skenë Valentina Kenji, bijen tonë e cila jeton dhe vepron në Zvicër. Thank you.
E falenderojmë këngëtaren ton Valentina Kenji për këto dy këngë kaq të bukura, e cila besoj na emocionuan të gjithëve. Tani është rrova për ansamblin nga Zymi, ansamblin Katerina Josipi, shoqëri kulturore artistike e Zymit, Teasit, e cila u themelua me 4 majt e vitit 1970. Kjo ansambël u pagëzua me emrin e aktores së parë shqiptare jashtë Shqipërisë administrative Katerina Josipi. Me formimin e ansamblit të Zymit u bë qendër kulturore e arsimore e rajonit të Asit. Ka marrë pjesë në të gjitha festivalet kombëtare dhe ndërkombëtare. I mirëpresim Katerina Josipin.
Falenderojmë nga zemra ansamblin e Katarina Josipit për performancën e tyre të shkëlqyer. Ne vazhdojmë, është rada e shoqërisë kulturore artistike shqiptare Gjeladin Zeqirin nga Tetova. Aktiviteti i kësaj shoqërie daton që nga data e vitit 1943 me emrin Rinia Shqiptare. Në vitin 1949 regjistrohet me emrin Shoqëria Kulturore Artistike Shqiptare Gjeladin Zeqiri. I ftojmë pra në skenë të paraqesin programin e tyre me një duar trokitje. Objektivat vesh. Më ka ohet shumë garon të ukorë. Më të nësë të mbëshëm, shë shvejt, e? Në një... Jo, të këmërë që... Shë e lejtë në këmërë. Që përë si përë, që përë më të shkëmë. Këtë e lëpë, e da. E në gjohë që më që vëzhë të mdojë. Së përë si përë në më të lasë. E, po, e, po. Thank you.
Thank you.
Faleminderit. Yeah.
shumë, falë për i gjithë. Duke parë këtë ambient fantastik, unë u ndjeva i detyruar që dy strofa a cappella, nëse ju më jepni mundësinë, t'ia kushtoj nënës shenjë Nën Terezës. Morë prej botën anë mba, qësh ky djerë, moj qësh kjo hanë, që në shonese anë mba, e mba njërësia, moj poj thot na, o Nën Tereza jo, o Nën Tereza jo. O lumë për ne, moj shqipja jon, ti mi disnesh do t'jesh i thmon, e kënga jote do t'këndohe nër presa, o shqipe malit moj Nën Tereza, o zemër bardha moj Nën Tereza. Falënderi shumë. Gjeladin Zeqiri për performancën e tyre dhe emocionet e dhuruara, në mënyrë të veçantë solistat që në zërin e tyre shumë të bukur në dhuruan atmosferë shumë të mirë. Faleminderit. Tani është momenti të cilën unë realisht me nxipo e presja. Në këtë skenë të madhe, të rëndësishme dhe prestigjioze, por edhe sigurisht të vështirë, do të vinë ata të cilët na emocionojnë gjithmonë. Çdo shfaqje e tyre është edhe një sukses për të gjithë ne. Performanca e tyre do të na kthejë në kohën më të vështirë, të cilën e përballuan populli ynë. Koreodrama e ansamblit Arbresha mbi martirët tanë, e ku të gjithë këta fëmijë, të ri e të reja, gra e burra, janë të frymzuar nga e kaluara e popullit tonë, nga vuajtjet dhe përsekutimet që i përballuan martirët e Karadakut. E sonte, të gjitha ato vuajtje do të ne paraqiten në këtë skenë, e të cilët do të vinë ekskluzivisht këtu para nesh me koreodramën në të cilën punuan shumë gjatë. Performanca e tyre e parë në 20 vjetorin e themelimit të shoqatës humanitare Stubla në Zvicër na impresionuan të gjithëve. Ato ndjenja të cilat i përjetuan në Zvicër do të na paraqiten sonte të gjithë neve në këtë skenë, pranë muzeut të shkollës së parë shqipe, nga ku edhe martirët tanë filluan flijimin. Të gjitha këto ndjenja dhe kjo histori tani do të ne paraqitet po në këtë ambient. Historiku i koreodramës së ansamblit Arbresha. Teksti Sar Gjergji dhe lexon Gjemail Berisha. Requiem nga Giuseppe Verdi. Fragmentin nga pjesa teatrale Martirët e Karadakut, kushtuar martirëve, reciton dhe aktron Nue Bekaj. Në personazhin e Beut aktron Fabian Berisha, kurse në atë të ushtarëve,
Petrush Krista dhe Ixidor Balaboni. Solistën e valle Ale... Solistën e valle Alesia Gjergji dhe Arbresha Uka. Nga djemët Bernard Lukes, Bujar Gjergji dhe Nue Ukaj. Ideator Martiret e Karadokut, montazhi muzikor Nue Uka. Përgatitja e kostumeve Maria Saliçunaj, nën koreodramën dhe regjinë profesor Gjemail Berisha. Koreodrami Martiret Karadokut realizon grupa artistike ansambli Arbresha nga Cirnau, Zvicër. Zonja dhe zotri, pra, mirëpresim para jush me duart rokitje tona ansamblin Arbresha, të cilët do t'na paraqesin performancën e tyre. Shqiptarët të betuar mbes në tokë të qiellit, u njoftuan Patër Antonin për vendimin që kishin marrë. Kur shkuan te Marisbek Gjinolli, u than një zëri, se shqiptar ishin, shqiptar do të vdesin. Atëherë Begu, kur pasi shqiptarët ishin të vendosur të vdisnin, për kurën e kurës ta mohonin gjaku në tyre të bëshin turqë. Urdhëroj të torturoheshin deri në vdekje e të internoheshin për në Anadol. Natën e shënkollit të vitit 1845, të lidhur këmbë me duar me zinxhir, Golgota e tyre nisën nga Gjilani e vazhdoj për në Prishtinë e Shkup, ku në burg vdiq Augustin Stubla, me një shkurt 1846. Feje vazhdoj drejt Selanikut, ku për 4 javë sa që ngruen aty, vdiqen nga torturat Usmani dhe 12 shqiptar të tjerë. Prende, në 13 prill 1846, vazhdoj ura e kryqit për mes detit, ku i hodhën disa shqiptar drejt brigjeve të Aziz, në Budania e Muhaliq, ku mbrim në ditën e 25 prillit 1846, aty dhe në Filadora në kushte mizore, vanë shpirt shumica e martirëve. Pas ndërhyrjes së fuqive të mëdha evropiane, të gjallë në vendimje me 29 nëntor 1848, u këthujen 79 dhe shqiptarë. Që atë dit, zëri martirë dhe fret, adhuros zotin tanë dhe shërbej ati e vendit tëndë. Thank you.
I mali zot, ty të kjo është me falë, apo në goni e vlazën shqitarë, në goni motra e vlazni, shumë ka vojtë kjo shqitari, nuk është rënë, as ma i, kjo shkru në histori, kjo shkru në pika gjakët, e në atyre të Karabakët, fshatën e Stugës, në Karabak, kur Turkia i lavë me gjak, kjo Turkia e Osmanlis, pas ka bojë një fermenzi, në fejën e Turkët me nashtin, me janë ruë shqiptarë dhe fejën, asilë në gjallë në gjergjë kasriotën, e me i dalë një hem të pokët, si me në gjallë në darat burën, një anërë sultanit turën. Tri katonën kam në në që, pas kam folë kam kërënu. Tri katonën kam një besën, i mavë e i vogën, të gjithë të të vdesën. Të kryshten jemë bura, kryshten të të vdesën. Ne dhe të vdesin të tanë, nuk mërojmë gjumë, as tombë. Oh,
Eu se dau.
ne kemi të gjithë. Nuk ja kemi bërë edhe burën e fatet, e bërë që ja kemi edhe rëmpit dhe edhe kishën të shenjë. Në të dhe vojë të rëmë, sa mirë do, bu, dhe se sa mirë të që vjetë, vese të rëmë të thank you.
për një përshëndetje të shkurtë, tani ftojmë Augustin Ukaj, arkatarin e shoqatës Arbresha. Faleminderit shumë. Du vetëm një përshëndetje të shkurtë me vao, me falënderu mënyrë të veçantë profesorin e nderuar Xhemaili Berisha për koreografin dhe mundin që ka dhënë ansamblin Arbresha. Dua të përshëndesoj edhe kryetarin e ansamblit Lue Ukaj, i cili jep një angazhim shumë të madh në ansambël. Po sot e kërkoj për juve një duart rëkitje shumë të madhe për Lue Bekaj. Ja, pa tjetër. Faleminderit për kërkojën që nga banë gjithmonë. Ne, si ansambël, e kemi pasur andër edhe kemi ndu se andra jonë është realizu për 20 vjetorin e shoqatës në Stuvlës, kure kemi promovu këtë korodram. Po sot, andra dhe gzimi jonë është dyfishu, se edhe kemi lutën mu në vendin e martirëve tanë, mu në vendin tonë në Stuvlën. Për atë dhe jemi shumë krenarë se jemi Stuvlën. Po, mu shta haroj në një gjë, guri rëmë për shënë vend vetë. Ka do që shkojmi, mu shta haroj në Stuvlën. Kjo është vendi jo një lamë me gjatë. Faleminderit shumë. Ndoshta fjalet janë të pagjetura në këtë rast për të falenderuar ansamblin Arbresha, që na emocionojnë dhe na dhanë emocionet të thella dhe në rikthyen vuajtje dhe përshkëputimet e martirëve tanë. Faleminderit nga zemra.